Teknologjia po transformon gjithnjë e më shumë biznesin. Eksperiencat të ndryshme se si bota e biznesit po ndryshon u ndan në konferencën ndërkombëtare që nisi punimet në Institutin Kanadez të Teknologjisë. Transformimi digital është një çështje globale, e shumë diskutuar dhe pranuar gjërësisht si përmisuese e ndjeshme e cilësisë jetës. Konferenca bëri bashk personalitetet të ndryshme, jo vetëm në Shqipëri, por edhe nga 21 vëndet të ndryshme të botës. Ish presidenti Recep Mejdani, e cilësoj konferencën te për të rëndësishme dhe si pas ti, ajo i shërben së ardhmes. Është një konferencë me tematikë mjaft interesante, që i takon të sotmes, po mënyrë veçantë është një konferencë që i shërben të ardhmes. Dhe pjesëmarrja në këtë konferencë, pjesëmarrja shumë e madhe nga gjithë bota, tregon rëndësinë e saj. Dhe kjo duhet të konsiderohet dhe nga universitetet tjera shqiptare, por dhe nga institucionet që punojnë në universitetet, por dhe mbështesin universitetet. Rektori i Institutit Kanadez të Teknologjisë, Sokola Bazi, thot se ky kolegj universitar u ofron studentëve një alternativë të veçantë, që është cilësia. Instituti Kanadez të Teknologjisë dëshiron të afrojë një alternativë. Nuk është se Instituti Kanadez të Teknologjisë do të imitoj apo do të jetë si universitetet të tjera këtu në Shqipëri, por do t'ju ofrojë studentëve diçka të veçantë dhe sidomos diçka cilësore. Nuk është se ne nuk e duam që të rrisim numrin e studentëve tanë, përkundërzit, duam, por duam që të ruajmë cilësinë dhe kjo gjë më e rëndësishme. E veçanta e Institutit Kanadez të Teknologjisë është që përveç mësimdhënies në anglisht, literaturës që ka nga McGraw-Hill Direct, që është një kompani jashtëzakonisht e njohur për ofrimin e literaturave akademike në botë, stafin që e kemi ndërkombëtar, por edhe cilësia e mësimdhënies dhe cilësia e edhe jetës sociale në Institutin Kanadez të Teknologjisë e bën këtë institucion shumë të veçantë, do thosha, në krahasim me të gjitha universitetet e tjera që ndodhen në Shqipëri. Konferenca është vërtet një gjë që edhe ne jemi shumë të kënaqur me organizimin e kësaj konference dhe me mundësinë që patëm që të mbledhim këtu kërkues, shkencëtar, akademik nga gjithë rruzulli toksor. Profesori Enrico Ceco vendos theksin te lidhja e auditorit me praktikën dhe se si biznesi sot po transformohet. Konferenca e organizuar nga Instituti Kanadez të Teknologjisë është një shembull mjaft i mirë që tregon se si auditori lidhet me praktikën. Ne sot flasim për një ekonomi digitale, flasim për një transformim të thellë të gjithë proceseve dhe procedurave që ndodhin brenda organizatave publike dhe private. Flasim për një biznes i cili po shkon në epokën e transformimeve të mëdhaja, jo vetëm thjesht në fushën e digitale, por në mënyrën e të konceptuarit të bërjes së biznesit në kushtet e një ndërthurje transnacionale të biznesit ndërkombëtar. Instituti Kanadez i Teknologjisë është instituti jo publik i arsimit të lartë në Shqipëri. Prej 11 vitesh, ky universitet ofron mësimdhënie vetëm në gjuhën angleze për studentët. Studimet në Institutin Kanadez të Teknologjisë janë të organizuara në dy fakultete, në atë të inxhinierisë dhe ekonomisë. Në auditorët e këtij universiteti janë ulur me qindra student, tashmë punojnë në sipërmarrje të ndryshme brenda dhe jashtë vendit. Në konferencë marrin pjesë mbi 100 studiues dhe kërkues shkencor nga brenda e jashtë vendit dhe do t'i referohen mbi 65 artikujve të ndryshëm shkencor në fushën e inxhinierisë dhe ekonomisë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.